Emigrantët e fshatit Bitinsk në bashkin Devol do të bëhen sërish bashkë në festën e emigrantit. Ky është viti dytë që organizohet kjo festë, e cila ka si qëllim të bëjë bashkë bitinarët e larguar në emigrim për të çmallur me njëri tjetrin, si dhe për të mbajtur gjallë traditat e vjetra të fshatit. Organizatorja Eleni Varesi thotë se kanë menduar që festa zhvillohet si një dasmë e dikurshme, me muzikën e vjetër popullore dhe gatimet tradicionale të zonës, ku do të mungojnë lakrorët në saç, ëmbëlsira tradicionale dhe baklavaja. Tradita duhet të vazhdohet, jemi të shpërndarë në përvendet e botës dhe në qofë se nuk e vazhdojmë traditën, humbim. Ka shkënaqësi që jeni në shtëpinë të nipit tim. Ju faleminderit të gjithëve dhe gëzuar festën dhe çdo vit u bëft akoma më mirë. Vjet kemi filluar që ta festojmë dhe unë falenderoj Eleni Varesin që u bësh shkaktare për këtë punë dhe gjithmonë mendoj se kjo do të vazhdoj për gjithmonë. Kjo festë sot, e cila na emocionon të gjithve, pasi në Bitinsk ka prit sot bitë e bijat e saj për të erdhur, dhe i mirëpresim të gjitha. Gatimet i ka tradita, pavarësisht se gatimet janë artë, mund të them se të gjitha janë të tradicionalja. Kurse sot gatimet që këto që ne kemi në duar janë gatimet të cilat ne i përgatitim si zaire për dimbar. Prodhimet e zaireve që po përgatiten në kuadrët kësaj feste do të shiten për të mbledhur të ardhura, të cilat do të përdoren për përmirësim në jetës në fshat. Festa e migrantit do të mbahet në datat 19 dhe 20 gusht në fshatin Bitinsk.